Policia e Vlorës ka ndaluar grupin që dyshohet se ka organizuar grabitjen e Klajdi Shehut, nipit të biznesmenit të njohur vlonjat Sulo Shehu. Pas lirimit të Klajdit, forcat e policisë së qytetit me një punë të kujdesshme kanë mundur të ndalojnë Besnik Saraçin, Luan Saraçin, Elton Dervishin, Besnik Gjatën dhe Perlat Kodhelin, punonjës i drejtorisë së policisë së Vlorës. Ndërsa i gjashtë, Julian Metushi është shpallur në kërkim. Sipas informacioneve zyrtare, policia ka arritur në ndalimin e këtij grupi, pasi kanë përdorur teknika të veçanta të hetimit, duke përfshirë dhe përgjimin e telefonave nëpërmjet bashkëpunimit me kompanitë telefonisë celulare. Për të arritur në kapjen e këtij grupi prej 6 personash, nga të cilët asnjë prej tyre nuk rezulton i dënuar më parë, policia ka kontrolluar në zonën e pyllit të Sodës, të Zvërnecit dhe Himarës. Operacioni për kapjen dhe ndalimin e grabitësve të Klajdit Shehut zgjati 5 ditë dhe u drejtua nga drejtori i policisë Vlorës nën kolonel Neritan Albati dhe kryeprokurori i Vlorës Petri Çano. Grupi hetimor ka marrë në pyetje të ndaluarit rrethorës 16 dhe të hënën pritet të merret masa e arrestit. Burimet të rezervuara njoftojnë se të ndaluarit nga pyetjet e para kanë pranuar rrëmbimin e Klajdit me motiv për fitimin e parave.